Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot kam sjellur një recetë të një turshisë, e cila është një turshi shumë e vjetër, të cilën e kanë përgatitur gjyshet tona në të kaluarën, do përgatis sumburka me kos të zënë. Përgatitja bëhet shumë e thjeshtë, janë shumë të shijshme, e sidomos gjatë kohërave të ftofta të dimrit, janë tepër të shijshme të konsumohen me çaj, me bruma. Besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Këtu kam 1 kile e gjysmë me sumburka të Kosovës, të cilave në fillim ju largoj bishtat. Kur t'ju largoni bishtat, vendosni doreza sepse janë gjeks, dhe më pas do keni gjeksi në dur. Në një aparat të tillë si kjo, ju largohat shumë lehtë bishtat dhe parat, mirëpo qofse nuk keni mundi dhe me thikë të thjeshtë ja largoni. Kështu ja largoj. Dhe parat i dalin shumë lehtë. Dhe në mënyrë të njëjtë vazhdoj me gjithë specat duke ja larguar bishtat dhe parat. Sumburkave ju kam largu bishtat dhe farat, atëherë marr një tenxhere dhe mbushi me ujë dhe lëm kështu që të vloj. Kur uji fillon që të vloj në tenxhere, atëherë i hedhim sumburkat kështu dhe i lëm që të zbuten në ujë kështu duke vluj dikon për 2-3 minuta. Hedhim kështu një pjesë të sumburkave. Sumburkat gjatë zirjes i kam rrokullisur kështu edhe i kam lënur për rreth 3 minuta që të zihen kështu në ujë valë të nxehtë, dhe kështu sumburkat valë i vendosi në kavanos, më falni, i kaloj kështu valë të nxehta në kavanos. Kështu në mënyrë të njëjtë veproj me gjithë sumburkat. Si që shifni, janë zbutur mjaftushëm. Marim kavanosa tjerë dhe kështu në këtë mënyrë veproj me gjithë sumburkat. Tash i kaloj këto sumburkat e ngelura dhe këto i lë për 2-3 minuta në ujë valë dhe kështu që të zbuten. Dhe gjatë momentit të vlimit të ujit, sumburkat i rrokullisi në ujë që të zbuten nga gjithë anët. Pasi sumburkat i kemi zbutur dhe i kemi kalu në për kavanosa, atëherë marim qumsht. Këtu kam 1 liter e 700 ml me qumsht. Tezi zjarrin dhe vzije qumshtin në temperaturë mesatare gjeri sa të vloj. Në momentin që qumshti fillon që të vloj, atëherë e largojmë nga zjarri dhe e lëm që të ftohet pak dikon rreth 40 minutave. Qumshti është ftohur, është në një nxehtësi gjeri sa e durojnë gishtat e dorës. Atëherë ja hedhim 250 gramë kos. Një lugë e gjysmë lugë gjelle me kryp, aq patëm dhe speca, për çdo kilogram speca ja hedhim një lugë të gjellës kryp. E përzim. Është një turshije cila shumë e mirë, është një turshije vjetër, cilën e kanë përgatitur gjyshet tona vazhdimisht dhe bëhet shumë e shijshme.
që kjo tushi të qëndroj gjatë gjithë stinës së dimrit, unë do i hedhi konzervues, pra konzervans. Në mbrenzi, kesh një paketim 5 gramësh, unë do ja hedhi vetëm gjysmën, pasi kam përgaditur me masa më të vogla, vetëm gjysmën paketimi. Kalurën gjyshe tona nuk i kanë hedhur konzervues, për arsye se kanë jetu në përmalësi, ka qenë më ftofët dhe i kanë konsumuar, do me thënë, aty për aty mbrenda një jave, një muaj, unë do i ruaj për dimër dhe për atë arsye ja hedhi konzervusin, konzervancën. Pra ka në çdo market ushqimor, kudo në Evropë, sepse kam pas këtë duhet ceki, sepse kam pas pyqe rreth konzervancit dhe vinobranit se çka janë. Dhe gjithashtu kam pas dhe kritika sepse i hedhi këto, por unë i hedhi për arsye që tushia më qëndroj më gjatë. Pasi e bëj zërjen e kosit, marr kavanosat e mbushur me speca dhe filloj që ta kaloj qumshtin, kështu me një lugmë të madhe, kaloj në për kavanosa qumshtin, i mbushi gjeri në gryk, në mënyrë të njëjtë veproj me gjithë kavanosat. Pra, kur të bëni mbushjen, paketoni, e lini kështu dhe përsëri i hedhni qumsht, sepse specat mbushen në mbrenzi dhe masa e qumshtit do të bije tek poshtë. Filloj me mbushjen e kavanosit tjetër. Kam bushur dhe kavanosat gjeri në grik, gjithse kam fitu 3 kavanosa dhe një enë plastike si kjo të cilën do e përdori, tash do e konsumoj brenda javës, këtë do e mbylli vetëm me kapak dhe mas gjithë tjetër, kështu do e mbylli me kapak, kurse te këtone të cilat do i ruaj këto kavanosa për dimër, ju vendosi, sepër nga një qese najloni dhe mbi qesën e najlonit do hedhi vinobran. Gjithashtu kjo është konzervans pluhur. Unë nuk ja hedhi në mbrenzi, mirë po mbi qesën e najlonit që mos të mbiken sepër, do mos më vendosin mykt, për atarsia vendosi, shtu mbi qesën e najlonit. Ja vendosi dhe tash kapakun, i mbylli shumë mirë, mbylli fort dhe të njëjtën mënyrë veproj dhe me dy kavanosat e tjerë. Vendosim kështu kese najloni, vinobran, një paketim 10 gramësh vinobran do tjetë mjaftushëm për 3 kavanosa, kurse te kena plastikës nuk do hedhi sepër, sepse nuk do ketë nevoj se do konsumoj mrenda javës. Gjithashtu veproj në mënyrë të njëjtë dhe me kavanosin e tretë. E mbyllim mirë. E tash e marr një batanie dhe i mbuloj që të zihet kosi. Ka marr dhe një batanie dhe do i vendosi kavanosat. Kështu, dhe enën e plastikës dhe i mbuloj i mirë dhe i lan dikon të qëndroj 7-8 orë, tash është mbrëmje, unë do i lan deri në një nesër në mëngjes dhe besoj se kosi do zihet lehtë dhe tushia do jetë gati.
Pasi Turqia ka qëndru një natë, kështu e mbuluar me batanie, atëherë ja largojmë batanien dhe Turqia është gati. Ta hapim dhe një dhe ta shikni se si ka dalu në mbrëmcijën. Prova si duket, zërkos, ashtu si duket, mbyllim për sëri mirë. Dhe këto pjesët e najlonit mund që t'ja prejmë pjesën e panevojshme, që të duken më mirë, kështu ja largojmë. Ja, pra. I vendosim dikun në podroma apo në frigorifer dhe mund t'i ruajmë një vit, kurse këtë turshin e enën plastike do t'a konsumojmë rrenda javës, do t'a lanë në frigorifer. Besoj se u ka përqy mënyra se si unë e kam përgatitur këtë turshin, miru t'a koshmi në recetën e radhës.